Shqiptarët do të marrin më pak të ardhura gjatë këtij viti për shkak të pandemisë. Tkurja ekonomike në vend do të shoqërohet edhe me paksimin e parave në xhepat e qytetarëve. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka bërë një përditësim të vlerësimit të ardhurave për frymë gjatë 2020-s, ku rezulton se ulja për shqiptarët do të jetë me 425 dollar në vit. Vitin e kaluar, të ardhurat e shqiptarëve për frymë rezultonin të ishin 5323 dollar, ndërsa gjatë këtij viti do të jenë vetëm 4898 dollar. Shqipëria rezulton se është një ndër vendet me të ardhurat më të ulta në rajon, duke lënë pas vetëm Kosovën. Malizi rezulton se është vendi që ka mirëqenien më të lartë në rajon, e ndjekur nga Serbia dhe Maqedonia. Po ashtu, shqiptarët do të kenë një ulje më të madhe të ardhurave, nëse e krahasojmë me vendet e tjera në rajon, duke përjashtuar vetëm Malin e Zi. Maqedonasi duket se do të jenë ata që do të ndjejnë më pak pandeminë në xhepat e tyre, pasi rezulton vendi me uljen më të vogël të ardhurave për frymë. Pak ditë më parë dhe Banka Botërore dha alarmin se në Shqipëri do të ketë rritje të varfërisë me rreth 5%, duke shtuar numrin e personave që jetojnë me më pak se 5.5 dollar në vit. Parashikimet e institucioneve ndërkombëtare, por edhe të ekspertëve, janë shumë pesimiste për sa i përket rritjes ekonomike gjatë këtij viti. Bersh parashikon që ekonomia shqiptare të tkurret me 9%, Banka Botërore me 8.4% dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar me 7.5%. Por qeveria shqiptare nuk ka bërë një rishikim, duke i qëndruar niveli të tkurjes së ekonomisë prej 5%.